Si çdo herë, kemi orarin e detyrave me edukatoren. Kujdes. Sot kemi fjalën këpucë. Një nga veshjet e stinës së vjeshtës. Shikojmë edukatoren. Ja, Alea, bravo. Edhe shkrimin e ke realizuar, edhe pa pika, edhe këpucët i ke ngjyrosur. Fillo edukatore prit të t'jap çfarë ngjyre t'jap edukatore ty roz? Roz t'jap edukatorja. Prit. Na. Merre lapsin edukatore. Fillo. Dale Kejsi, Kejsi, mirë, e realizove kën, mundohu të bësh të vizën me një rrumbullake pën. Mundo, ja të ndihmoj edukatore e çik. Në ma mua lapsin? Ma lapsin mirë, kape. Shiko këtu. Edhe jo të fluturojnë ato, po ke viza zezë. Prit me edukatore, një vizë e drejtë kështu, edhe rrumbullakja kështu. Po kjo duhet shkoj deri këtu. Vazhdo bë unë tash këtë, si hark. Jo, jo, shiko aty dhe mundohu, jo nuk di, nuk themi nuk di. Mirë, po jo të bësh vetëm atë, po fillo bë kënë këtu. Shiko këtu me edukatore. Një vizë kështu, vë dorën këtu në mes, e shikon në mes vizës. Një e lër, ngre lart kështu dhe një kështu. Bë këtë tash me tre viza. Dale, bravo, bravo edhe Rajla ka arritur ta realizoj dhe fjalën këpuc. Dale, Amelia, bravo të lumt. Bravo Amelia. Dale Medina, bravo, bravo Medina, ke arritur ta realizosh deri diku, po bë vetëm cën këtu. Të këtu, e shikon këtë gjysmë rrethin bëj këtu. Dale, jo, kthej fletën mirë. Këtu Joeli, ngjyrosim këpucët. Këtu, këtu sa edukatore, nuk është karavisi. Mbaj mirë. Prit. Këtë i ti gati ke bërë, jap një më edukatore, vetëm një vizë kështu. Vë dorën në mes, një ngre lart kështu dhe një ul kështu. Bë këtë tashi ën. Vazhdo. Jo, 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 s'ke bërë gjë. Shim edukatoren këtu, kjo është me 3. 1 2 3 me vija. Shu edukatore me 3. Bë këtë vijën e drejtë dhe bë rrumbullaken këtu. Vazhdo bë unë tashi këtë. Ulo, Joeli ulo, jo ulo, aty vazhdo detyrën. Dale, mirë, e ke bërë dhe ën, vazhdo Noe, bë atë një bisht tash me rrumbullaken, pën. Dale, bravo Medina, Medina të lumt. Dale, ha, vazhdo, mundohu të bësh këtë. Dale, Amari, ta shoh edukatore detyrën, bravo Amari. Prit, Anajdi, Anajdi ngjyrosim këpucët këtu. Dale, Alkis, Alkis. Jo me ngjyros me këtë, do bëjmë shkrimin. O, Geri, ku i ke ti, se ke fletën? Prit ta jap edukatore dhe fletën tënde.